bie, ka trajtu tu kështu apo të ka dashur me të pas kundra? Tani, çfarëdo ta ketë, çfarëdo ta ketë thënë ai, unë nuk i kam thënë që po unë do ndahem me Mirin në një pikë të caktuar dhe do bëhem me ty, kjo s'ka dalë kurrë nga goja ime, absolutisht kurrë. S'kam thënë kurrë unë që po unë do ndahem nga Miri në një pikë të caktuar dhe do bëhem me ty kurrë. Jo do bëhem me ty. Po pra. Sido që ta ketë thënë ai, po. po kjo është përgjigje që e ka marrë çdokush këtu brenda që ka ardhur dhe ka thënë Selin ndahu nga Miri. Sa për pjesën e qëndrimeve të mia kundrejt Rogertit, o kam pasur këtu brenda qëndrime me Rogertin Mateo, o s'ka pas, s'kam pas me asnjë njeri tjetër. Për sa i përket makaronave, nuk isha vetëm, kam qenë prezente, është tjetër gjë ti ta bësh vetëm për të kërku vëmendjen nga ai. Ka qenë Gimbo, ka qenë Greta, ka qenë ironike, saqë unë mora makaronin me dorë. Veprime që si nuk nuk më përkasin fare, bravo. Do të do veprimin e makaronit, ta kam shpjegu dhe një herë tjetër, sepse jo më larg se sot ai tha, Gimbo tha, ka lënë një gjysëm avokado mund ta marrësh dhe unë thashë unë kurrë në botë nuk e haj bukën e atij. Se këto janë këto janë pjesë të karakterit tim që unë nuk i shkel për një copë bukë, as për asnjë gjë tjetër. Sa për pjesën e erdhe ti, erdha unë aty dhe thashë ja grupi i ordinerëve. Unë me Rogertin, Mateo, unë nuk kam për ta shmangë Rogertin për sa kohë Rogerti këtu është kundërshtari im në lojë. Që do të thotë, unë atë dite e ngacmova përse ai për lojën e Big Brother. Dhe ky është për ndryshimi im me Rogertin. Si ngacmove, ofendove? Jo, unë thashë, unë ti the, ja se të erdhi, të erdhi, ça the që ku erdhi Tani, dhe unë thashë, u mblodhën Los Ordineros. Ofendim që mua, unë nga dita një, ato, kur janë bërë bashkë, unë në sytë e mi shikoj si njerëz pa vlera për në qëndrimet e këtyre. Dhe unë nuk kam qenë e para që kam komentu, unë sa u ula, tha ja erdhi kjo plera femër, tha u ul këtu. Nuk ka qenë, nuk ka fillu nga unë, nga Los Ordiner. S'e kam gjuhë. Po ta them unë. Të kam pas përballë, Po ta them unë se si ka fillu. Dhe unë që nga aty i hapa temën e lojës. Përse ti në lojë zgjodhe të dilje dhe të hyje si njeri i paftyrë, sepse ti këtu ke ke bërtit nëpër shtëpi që unë kur do dal unë nuk do hyj më, kur do dal nuk do hyj më. Provokimet e mia kundrejt Rogertit s'kanë qenë kurrë jashtë këtyre mureve. Kanë qenë.